A tregon këtë me këtë Aleksandr Vučić që është një lider i rëndësishëm dhe që ka një ndikim, ka një ndikim dhe tek liderët e bashkimit evropian? Unë mendoj dhe jam i bindur që Aleksandr Vučić ka një ekip të këshilltarëve dhe të ekspertëve jashtëzakonisht të mençur për dallim prej liderëve ton politik, qoftë Edi Ramës e qoftë Albin Kurtit, që gjitha veprimet e tyre politike në raport me tuajt i bejnë kokë në vete, pa ndonjë parakonsult, dhe në bazë këshillave të këtyre ekspertëve, Vučić erdhi